Sa ndikon arkitektura një vendi që turistët ta vizitojnë atë? A ka edhe Kosova ndonjë veçanti në arkitekturën e vet, ndoshta ndonjë objekt që është ndërtuar në një mënyrë që i përket këtij vendi dhe që është ndoshta më ndryshe për njerëzit që vinë për ta parë vendin dhe që mund të dashurohen kushtimisht po e them me atë stil të ndërtuarit. Cili është roli i arkitekturës për këtë çështje dhe sigurisht sa ka lidhje arkitektura me identitetin e një hapësire të caktuar? Megjithatë, për të zgjeruar në temën arkitektura dhe identitetin, do të flasim sot në studio, sepse do t'i paraprim një konference dy ditore që nis nesër, pra me të njëjtin titull, Arkitektura dhe Identiteti. E unë sot në studio kam dy pjesëmarrës në këtë konferencë të nesërme. Kam kënaqësinë ta prezantoj profesor Giorgio Giangiani, arkitekt, mirëserdhe profesor. Profesori Giangiani vjen nga Venediku, dhe profesor Bujar Demjaha, po kështu arkitekt, mirëserdhe profesor. Faleminderit. Do doja të flasim pak pikërisht për këtë temë që ju keni vendosur të bisedohet, të diskutohet mes profesionistësh në Prishtinë, arkitektura dhe identiteti. Pse është rëndësishme të flitet në këtë kohë? Po, sikur edhe Kosova dhe shumë shtete tjera kanë kaluar nëpër një fazë të tranzicionit edhe të një dikund të ndarjes, dikund bashkimit edhe gjithmonë arkitektura është një z i cili i dërgohet edhe gjeneratave të reja po edhe gjeneratave që jetojnë se çka po ndodh me atë vend, si po duket ai vend. Edhe ne menduam që me këtë konferencë ndoshta të reflektojmë këtë sfidë të Kosovës që ngadalë të fokusohet në identitetin e saj dhe ajo të shprehet me gjuhën e arkitekturës. Sigurisht, do doja të pyes profesor Giangianin se si e ka parë Prishtinën, se si e ka parë Kosovën në aspektin e mënyrës së të ndërtuarit të Kosovës. A ka mbetur diçka nga arkitektura autoktone nëse ka pasur? So, what's your impression for what's remaining in architecture in Prishtinë, in Kosovo in general? What's your opinion, what's impression? Well, it remains the site. It remains the parts of the ancient planning of the city. Quite important monuments, especially religious monuments, but also other monuments of periods which came later, Austro-Hungarian. And but what is important is that it's a very alive city, vibrant, full of energy, full of people, young people mainly. So big opportunities you have. But do të thonë gjithmonë lokacioni, vendi ku ndodha ajo, po mbesin edhe disa pjesa që kanë ende ekzistojnë. Kan mbetur nga kaluara. Nga kaluara, por edhe që kryesisht ato ndoshta janë të objekte të religjionit, të ndoshta të kulturave austro-hungareze dhe ato që mund t'i shohin në përqendrën e Prishtinës, po po ashtu le përshtypje që është një qytet dinamik dhe një qytet që reflekton të gjallëri. Dhe sigurisht është thënë vazhdimisht se të dihet botërisht që nga gjithë Kosova njerëzit vinë Prishtinë, jetojnë Prishtinë, dhe shumica e njerëzve që jetojnë në këtë qytet janë shqiptar. A vren profesori shenjat e identitetit kombëtar shqiptar apo edhe identitetit shtetëror kosovar në arkitekturën e Prishtinës? Since most of people living in Kosovo are Albanians and what do you feel, what do you see? Is it any identity already that you can see it's original for Kosovo? Do you have any impression in this regard? Well, more than identity, I would say there is a lot of diversity. And diversity, I think, is the richness of the country and the richness of the city, the richness of the people. It's a multi-layered settlement. Ma shumë se identitet gjej në Kosovë, gjej lëshmëri, diversitet i cili shifat në shumë forma, në është një formë të shtesume që e bën edhe më të veçantë vendin. Profesor Demjaha, në opinionin tuaj profesional,
Si do të mund të shfrytëzonte Kosova arkitekturën duke përshtatur identitetit, ndoshta duke e përmendur për shembull edhe bibliotekën kombëtare dhe pallatin e rinis, sepse ka legjenda dhe thuhet se janë ndërtuar për të përfaqësuar diçka, a mund të ketë objekte të tilla që ndoshta do ta shfrytëzonin arkitekturën për të tërhequr turist? Natyrisht arkitektura është një prej jorzëve më të mëdhej të turistëve. Në turist përpos vende bregjetare që të rjekë në shta natyra në vendet urbane, arkitektura është e që i të rjekë turist. Prishtina fatkesisht ka hub një pjesë të konsiderushme të trashëgimisë arkitektonike, e me të edhe një pjesë të historisë dhe të identitetit, mirë po nuk duhet të qohë dorë asë njëherë prej identitetit edhe ju e përmendë shumë një bibliotekën është një prej objekte që ka kriju një identitet edhe që ne duhet mirë rujt këto ndërtesa që në një kohë caktume lidhen me një të kaluar, një histori, një memorje të popullatës që do moshe që jenë. Dhe më të në tash gradualisht edhe këto objektet bashkohore, objektet modernet para disa dekadave në një farmirë hynë në identitetin e qytetit Prishtinës, po dhe objektet tjera për tërë Kosovën. A ka krizë identitetit të arkitektët, apo ndoshta është një gjendje globale ku njerëzit synojnë ka një arkitekturë përgjithshme që ndoshta i përshtatet kësa jetë dinamike, moderne, bashkohore, të globalizuar? Po, kriza është definitive. Kush vjen prej jashtë është shef një shpesh e quen një lloj shmëriu, mendoj që ka edhe premisat një kaosit letë, në një përzirje të shprehurit, edhe të vetë një individ, një arkitekt edhe kompanitë, më stemë të shprehurit komplet e arkitektve në Prishtinë dhe Kosovë. Dhe për këtë konferencë që ne jemi mbledhë këse e radhemi, kemi për qëllim që paka shumë të tërhjekëm vëmendje në gjithë njëzve të involvum, që disit kënë kujdes edhe në këtë segment. Në Fakultetin e Arkitekturës në AAB, kemi janë dyrë të hapër, ato në nëftumë arkitekt e ri, arkitekt që kanë përvoj, që kanë përvoj edhe të mira dhe këshia, që zbashku me student të shprehin edhe të zgjojnë përvojët e tjerve, të kolegve qoftë prej shteteve për skajtë të zgjonit, Kroaci, Sloveni, pa dhe Itali, Austri, dhe kështu me ratë, Turqi, për të dëgjojnë përvojët e ty nëse si, ata kanë reflektu me arkitekturën në kontribut të formijet e identitetit edhe shtetërorë edhe të regionale. Dhe kush ka përgjegjësimet madhe, mund të kërkohet përgjegjësia po aktivitet shtes në një farë formë nga institucionet, apo të pritet pikërisht nga arkitektet që të bëjnë diçka, ndonjë lëvizje për të pasur një identitet në mënyrën se si krijohet? Po, unë mendoj që përgjegjësia është ekuivalente me rolin e shoqërisë që ka, me detyrën që ka. Qëse dikush është kryetar shteti, përgjegjësia të jashtë më e madhe se sa një qytetari që moraton, bie fjalë. Është në këtë vertikale, është në raport të drejtë edhe përgjegjësia. Gjitha institucionet, varësisht cilët sektorët, cilët dikasteri të akojnë, deri te arkitektë dhe ndërtuese, në këmuj milionar është edhe investitorët cilët ata imponojnë shijen e tyre dhe shpesh arkitekt bim prej shijeve, nështë ajo profesionale, mështë të shijeve, që ditë përse shpesh në themës duhet me bisdu për shije, po arkitektura i te kalon ato kufit e shijes, po është një diqka që ka vlerë, vlera nuk matët vetë me shije, matët me sa i qëndrën kohës edhe sa është një arkitektur, një objekt, një ndërtes aktuale dhe sukseshme edhe në basë 10 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë, apo edhe 100 vjetë. Ashtë ndoshta një arsye kushtet materiale të përmendën kur është fjala për ndërtimin e objekteve, qof shtëpive apo ndërtesave natyrave të tjera me elemente tipike vendore? Ashtë sigurisht, përshkak se duke fillu prej kostës lokacionit, trollit, ajo është pothuaj se qështje e tregut që e determinan, mi për nëllën tjetër, arkitektura tradicionale jonë ka qenë ndërtume me dheje, me baltë, me dru, me materiale lokale, të lira, aty
pranë dorës dhe kam pas një vlerë një shije jashtëzakonisht mirë. Do të thonë nuk është në raport të drejtë çmimi edhe vlera. Shpesh mund të arrijë vlera edhe me çmim të ulët. Do të thonë që të jetë vetëm diçka shtrejt, por që në vlefshme. Sigurisht, dhe nëse do doja të di edhe përshtypjet e profesorit Gjangiani, nëse bën krahasimin mes të qytetit të tij, prej nga vjen Venedikut në Itali, duke ditur vlerat që ka, një qytet shumë i vizituar, shumë autentik në mënyrën se si është i ndërtuar dhe si është pjesën e tjetër të botës, qoftë edhe Prishtinën, nëse mund t'jep ndonjë këshill se si është vepruar atje dhe se si ndoshta ne do duhet vepronim. What's your opinion, maybe comparing to your experience in Venice, and do you have any message for Kosovars in regard how to build the identity, how to keep the real value and to build and to extend that value in the future? It's a very good question. You mentioned also the word authenticity, which you forgot. Identity and authenticity, they go together in a contemporary city as Pristina. The Venice experience is different. Venice is not a frozen city, which remain unaltered, because if you check with attention, you have so many layers. Tomorrow we'll present the 12 layers, historical layers, which compose the identity and the authenticity of the city of Venice today. In your case, you are young people, you're a young society, extremely active, you want to build up a new future. So my message, if I may, is try to be authentic. Use your own language, which is not the language of the past. Use the language you're speaking now. Be authentic in your new architecture and in your new planning. Not forgetting, though, to preserve the little signs still existing in your city, which are very valuable. Po provoj krejt me përmbledhje, se Gjorgji është kështu, çdo fjali e ka jashtëzakonisht komplekse. Do të thënë, ti je autentik, është vërtet një mision edhe atë e kanë Venedikun në mënyrë më të mirë e kanë arrit. Nëse në ligjratën e profesorit Gjorgjo do të kemi dikon të prezentuar 12 shtresat që kanë ndodhur në historinë e Venedikut edhe mas mirë kur Sicili edhe njeri po Sicili Bres fletë në gjuhën e vetë edhe në gjuhën autentike. Ti je autentik edhe ti je original, është një mision dhe vlerë që duhet... Dhe pikërisht këtë propozoj që edhe në Kosovën, Prishtinë të shfrytëzohet mënyra lokale e të folurit dhe të ndërtuarit. Profesor, unë jemi në krejt një minutat e fundit, do doja ndoshta edhe një përmbledhje të planit që ju keni për nesër e pas nesër në kuadër të konferences Arkitektura dhe Identiteti. Unë më starojë, unë përdalim për konferences kalume, ka qenë Prishtina në kontekst regional, tema kyqe, boshte, kësa e radhe, thamë që është identiteti dhe arkitektura. Kësa e radhe Ministria Kulturës nga ka përkrahë financërisht që i parëndronë që konferenca gradualisht për e merë peshën e vetë dhe fëtoj që në konferencët ashme edhe kolekt tjerë të bashkëngjitë me mami besim në këtë konferencë. Nesër do t'jenë dikond prafashisht 8 prezentus edhe do t'jenë 3 prezentus kyqë, ku është një për tyre Profesor Gjorgji, është edhe një kolekt tjetër prej Romës, Andrea Aguileto. Nesër do më të kryshqisht do tjetë bised në salë, kurse pas nesër do të shëtisim pak, do tjemë një vizit studimore në për disa qendra, do ndalim edhe një unik, ku e në kullat e dogajinit një prej të shprejurit mjaft, autentik, më stëmë original dhe pa përsërshëm në region, dhe do të provojmë që edhe ne pak të prezentojmë këto pasuri që i kemi në region, dhe të tregojmë që nëse kemë Venedikun, po kemë diçka tjetër që paka shumë është originale dhe që e qoj mesajën edhe të kolegë, po edhe të institucion që duhet ma shumë për kujdesin të o dhe qajve që kam betë të ruët edhe të blersot edhe ma shumë.
me pas nesër përfundon kjo konferencë dhe madje do të jetë edhe publikimet punimet shkencore që të prezentohen do të publikohen në qoftë në revistë shkencore Thesis Kosova, qoftë edhe në një botim të veçantë të konferencës që madje do shpërndahet të sillet edhe juve dhe kolegëve të tjerë. Atë studentë më shumë ti. Sigurisht. Profesor Demja, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe profesorit Gjangjani.